Apuntotan et jeshme. Në për puthën, a lida nezha, apo e se rastin të gjithë, Tolja ka rëfyrë se ka probleme me familjarët. Tolja nuk imban lëtët e saj ndërsa rëfën të këtë histori, pasi hyrin në për puthën. Subscribe kanalin Shqipëfy që të silet reate fundet nga show Bizje Vendor. Unë nuk flasë me vëllajnë tim. Ne kemi një vetë diferencë dhe gjithmonë kemi qenë bashkë që nga klasa e parë deri në gjimnaz. Tani nuk kemi komunikim dhe ndikon shumë të vonë kjo pjesë. Doja që të ishim si më parë, tha Tola e përputhën.